Prej vitesh, nëna dhe gjyshet tona kanë përdorur në mas mjaltin, bazuar mbi përfitimet e shumta që sjell në dobi të shëndetit. Vlerat që mjalti posedon në vetvete janë provuar edhe shkencërisht. Jo të pakta janë rastet kur si zgjidhje kundër inflamacionit shohin pikërisht mjaltin. Ai kontribon si shërues shumë i mirë për problemet që mund të ketë organizmi. Por pak kush nga ne e di që mënyra më efikase për të shfrytzuar mjaltin është konsumimi para gjumit. Ekspertë mjekësisë popullore sugjerojnë që para se të shtriheni të konsumoni një lugë çaj me mjalt. Një tjetër mënyrë e mirë do të ishte edhe nëse zgjidhni ta tresin në qumësht apo në çaj. Në vijim ju sjellim disa nga përfitimet e konsumimit të mjaltit para gjumit. Ndihmon për një gjumë të rehatshëm. Mjalti është në gjendje të përmirësojë cilësinë e gjumit. Mungesa e këtij të fundit mund të shkaktojë probleme të ndryshme shëndetësore. Përmendim këtu diabetin e tipit 2, tensionin e lartë, ishemin, artritin apo edhe sëmundit e zemrës. Rënje nga pesha. Mjalti ndihmon në përmirësimin e funksioneve të mëlçisë dhe në djegjen e yndyrnave. E gjitha kjo ndodh nëse konsumohet para gjumit. Nëse vendosni që çajin ta pini me mjalt dhe jo me sheqer, do të parandalohet shtimi në peshë. Përpasoj do të ulni nivelin e trigliceriteve dhe sheqerit në gjak. Referuar studimeve, ngrënia një luge të vogël me mjalt përpara se të shtriheni frenon urinë që mund të keni gjatë natës. Një lugë e vogël me mjalt brenda një kohë të shkurtër ul nivelet e glukozës në gjak. Për të parandaluar diabetin dhe mbajtur këto nivele, mjaltin mund ta kombinoni me kanell. Do të ketë një shije fantastike. Ndihmon në imunitet. Antioksidantët e ndodhur tek mjalti frenojnë imunitetin dhe parandalojnë sëmundjet e zemrës. Konsumimi një luge me mjalt do t'ju bëjë të ndiheni plot energji, teksa njëkohësisht do të mbroni rrugët e frymarrjes nga infeksione të ndryshme. Nënat tona mjaltin e kanë vënë në zbatim edhe për të luftuar kundër kollës. Mjalti i parandalon alergjit. Jo vetëm që forcon imunitetin, por mjalti lufton edhe alergjit. Bëhet fjalë për mjaltin e vërtetë dhe jo atë që mund ta gjejmë lehtësisht në dyqane. Për të shmangur alergjit nga poleni, mjafton vetëm një lugë e vogël me mjalt çdo mbrëmje.